bashkisë Shkodër në detyrë Voltan Ademi për disa akuza ndaj policisë së shtetit. Komenti juaj mbi këtë? Nuk e di që janë proceduar. Dhe përfaqësuesi i lëvizjes Partisë Demokratike deklaroi që do të ketë dy padinë ndaj policisë së shtetit dhe ndaj ministrisë brendshme për arrestimet e simpatizantëve, duke deklaruar që janë të gjitha politike kryera nga policia e shtetit. Policia e shtetit nuk arreston simpatizant partive politike. Policia e shtetit arreston qytetarë që shkelin ligjin. Edhe nga vetë gjykata ndalimet u konsideruan të paligjshme, pa urdhër prokurori. Cila gjykatë? Gjykata Shkodrës, gjykata apelit. Nuk kam ndjenjë që të jetë konsideruar të paligjshme arrestimet e bëra nga policia. Janë bërë pa urdhër prokurorie. Nuk kam ndjenjë që të jenë bërë ndalime të paligjshme nga policia e shtetit. Pyetja tjetër kush ka? Ka një arsye pse është fshirë operacioni i Elbasanit? Cili operacion? Elbasan, që dyshohet se janë një prej grupeve kriminale dhe mund të jenë përdorur ngjarje të tjera kriminale. Operacionet e policisë si rregull duhet bën gjithë ato fsheta. Si rregull bën fsheta, rezultatet publikohen, nëse operacionet nuk publikohen. Është mjeshtri e vjetër dhe standarde. Operacionet nuk publikohen, rezultatet po. Zoti ministër, 15 qershori ka qenë dita e caktuar si pjesë e fundit do të thotë për gjetjen e kanabisit. Ndërkohë që dje janë gjetur disa kanabis në Gulqiz dhe në Jug. 15 qershori ka qenë dita e fundit e cila i përjashtonte autoritetet nga përgjësia. Pas 15 qershorit çdo bim që gjen në territor shoqërohet edhe me përgjësi për autoritetet që kanë përgjësi për atë zonë, dhe kështu do të ndodhi. Dhe ka ndodhur në mënyrë të vazhdueshme këtë ditë që të gjitha rastet e konstatimit të kultivimit të bimëve narkotike në territor janë shoqëruar dhe me penalitete të qarta për administratorët lokal, për punonjës policisë shtetit që kanë përgjësi e të tjerë. Zoti ministër, situata politike ka ndikuar në punën e policisë së shtetit gjatë kësaj periudhe? Duket sikur ka një stetje se përket forcës së ligjit në gjithë Shqipërinë, po flasim jo për çarqet e caktuara. E kundërta ka ndodhur, forca e ligjit është intensifikuar në gjithë Shqipërinë dhe është e konfirmuar dhe certifikuar edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar që forca goditëse e policisë së shtetit në luftën ndaj krimit është rritur në mënyrë të ndjeshme. Dhe kjo është konkretizuar me operacione të rëndësishme që janë zhvilluar në bashkëpunim edhe me partnerët ndërkombëtar, të cilët kanë qenë në goditje të rënda të rrjeteve ndërkombëtare të krimit. Së fundi keni patur edhe një rast në Shkodër, me sa jam informuar. Zoti ministër, jemi këtu në këtë pikë doganore dhe edhe në këto momente që ne shohim, pavarësisht kërkesë qoftë të Shqipërisë, qoftë Malezisë, qoftë sezonit turistik, për krijimin e pikave të përbashkëta kalimit kufitar, pavarësisht se kemi një pikë përbashkët kalimit kufitar në Muriqan, ajo sërish funksionon, është thjesht vetëm godina që është e përbashkët, sepse pjesë çdo gjë tjetër funksionon si kur ishin dy. Gjitha këto pengojnë në zhvillimin e turizmit. Kur do ketë një marrje fund të kësaj procedure dhe të kemi një procedurë të tillë si në Kosovë? Duke qenë se në gjitha kontaktet që të paktën unë kam pasur, qoftë me palën malazez, qoftë me palën shqiptare, sërish topi hidhet. Malazez thonë që shqiptarët nuk pranojnë, shqiptarët thonë malazez nuk pranojnë. Pra sërish kjo është një situatë, po shkojmë tani në Muriqan do jetë fluksi rreth 2 kilometra. Ju falenderoj për pyetjen, se kjo është pyetje shumë e rëndësishme dhe në fakt për këtë pyetje kam ardhur këtu. Ne po punojmë edhe me palën malazeze për të arritur tek kontrollet e përbashkëta, pra të cilat do ta reduktojnë në 50% kohën e pritjes, të paktën. Të aplikojmë atë standard që ndërkohë kemi aplikuar me Kosovën dhe që po funksionon në mënyrë perfekte, ndonë se Morina është pika më e frekuentuar nga gjithë pika tona kufitare. Ne kemi përcjellë, kemi tekstin e marveshjes që Shqipëria propozon për këtë qëllim palës malazeze. Ne jemi në diskutime intensive me palën malazeze për të arritur që ta nënshkruajmë marveshjen, e cila do të bëjë që jo vetëm të kemi fizikisht një pikë përbashkët, por të kemi vetëm një kontroll. Një kontroll i cili u vlen të dy palëve. Dhe kjo do të bëje atë realisht one stop shop ose një pikë, një kontroll. Besoj që shumë shpejt ne do të arrim ta finalizojmë këtë iniciativë, e cila është shumë e rëndësishme dhe do ta çlirojë edhe këtë pjesën veri perëndimore të kufirit ton nga orët e gjata të pritjes dhe nga stresi i panevojshëm që qytetarët shpenzojnë këto pika. Ndërkohë që jo shumë larg këtu është një pika Grabomit që pritet hapet, është folur, është diskutuar për pikën e Zogajve, ndërkohë që në mediat malazeze çarkullojnë lajme se pika Muriqane do fillojë zgjerimin vitin tjetër. Ndërkohë me sa shifet ka vetëm lyrje të pikës së Muriqanit, pra ka një lloj rekonstruksioni pas disa viteve, pra nuk ka asgjë. Unë e thashë gjatë fjalës time që pata këtu në aktivitet, ndoshta ju sishit që pika tona të kalimit kufitar
për fat keq ende janë në një gjendje të papranueshme për standardet të cilat ne duam të arrijmë. Shumë prej pikave tona të kufirit janë në gjendje që kanë qenë ndërtuar në vitet 80 kur në këto pika kalonte pothuajse askush dhe qëllimi dhe programi i qeverisë shqiptare parashikon që gjitha këto pika, këto porta të Shqipërisë, ti vendos në parametra më të lartë të shërbimit, në parametra modern, në mënyrë që të lehtësohet kalimi, të ulet koha e pritjes, me synimi final është ta çojmë në zero kohën e pritjes përmes eliminimit të tyre. Por do të jetë një proces i përshkallëzuar. Sa i përket investimeve bazë këtu në qarkun e Shkodrës, Hani Hodit ka qenë si thosh ania flamurtare në këtë proces. Muriqani nuk është në prioritetin numër 1, sepse kemi pika të tjera ende më problematike, kemi kryesisht pika tona kufitare me Greqinë janë më problematike, Kapshtica, Kakavia dhe ato me Maqedoninë, Qafthana, të cilat janë në gjerin e 80-s. Dhe besoj të gjithë e dini se sa herë është shtuar fluksi nga 80-a në 2019 në këto pika. Dhe ne përpiqemi që në kuadrin e një programi gjithëpërfshirës të trajtojmë të gjitha pikat tona kufitare përmes investimeve, por edhe përmes përmirësimit të shërbimit, se nuk është vetëm infrastruktura, ja këtu është infrastruktura është moderne, më mirë se nga ana tjetër, por do duhet që në këtë nivel të infrastrukturës të mbrihet edhe niveli i shërbimit. Kështu që kjo është përgjigjja. Për Muriqanin do të merremi duke përmirësuar gjendjen aktuale. Po i kalon. Po jo ndryshim rrugës. Kalon 2 milion pasaporta në vit, duhet që planifikimi ka qenë për 500,000. Në gjithë Shqipëria është e mbytur në thojza nga flukset turistike. Pash, nga 2008 kemi patur 9 milion vizitorë në pika tonë kufitare, në 2019 23 milion. Si vjet, kemi gati 1 milion më shumë se sa viti kaluar, der tani. Kjo është një tendencë pozitive, sigurisht në do përpiqemi që ta ndjekim tendencën e flukseve turistike dhe Shqipërisë me angazhim të shtuar të gjithë strukturave, të policisë, doganës dhe shërbimeve të tjera. Por, kjo është situata. Zoti Ministër, nga maj i deri këto ditë që jemi janë kapur rreth gati 1 tonë drogë nga policia malazeze, por edhe policia shqiptare që kalon kryesisht nga liçeni i Shkodrës. Në mënyrë të jashtëligjshme, po ashtu edhe përmes pikave të kalimit kufitar. Është shqetësuese kjo për policinë e shtetit? Unë nuk jam informuar për sasinë që ju përmendët, pra për sasinë e 1 tonë droge, unë nuk jam informuar. Nuk e kam këtë informacion dhe nuk mund të përgjigjem për diçka për të cilën nuk jam informuar. Në qoftë se ju e keni përgjigjen, keni sinjalizime për rikthesë. S'kam çfarë përgjigjem për diçka që e dini ju më mirë. Trafikimi i drogës përmes liçenit të pikave të kalimit kufitar. Trafikimi i drogës është një prioritet i punës policisë shtetit. Ne nuk mund ta konsiderojmë ende të mbaruar luftën ndaj drogës, por di që kemi shkatërruar në mënyrë thelbësore gjithë rrjetet e kultivimit të saj, pra të kanabisit në Shqipëri, edhe gjithë tregusit e këtij viti provojnë faktin që fenomeni është goditur, është i shkatruar kuptimin e fenomenit, sigurisht ka përpjekje sporadike, të cilat po ndiqen me seriozitet të madh dhe po goditen me intensitet të lartë. Dhe kjo është ajo që mund të përgjigjem për këtë çështje për momentin. Ju falenderoj gjithëve.